Së fundi, është dhënë një raportim i ndërtuar në fake news. Gazeta Boshnjake Slobodna Bosna dje ka publikuar një hulumtim që ka potencuar se Serbia po kontrollon dy media në Kosovë, Periskopin dhe Nacionalën. Sipas gazetës Slobodna Bosna, pretendohet se njëri portal është nën kontrollin e drejtpërdrejtë të terroristit serb Milan Radojičić, ndërsa një portal tjetër ka pranuar transaksion milionesh me qëllim të shkrimave kritike ndaj qeverisë Albin Kurtit. Disa gazetarë kanë hulumtuar rreth kësaj gazete dhe i kanë nxjerrë disa rezultate për të. Vetëm gjatë vitit 2024, gazeta Slobodna Bosna numëron 44 artikuj manipulim të fakteve, 63 artikuj dezinformues dhe 15 artikuj si lajme treme. Ndër këto shifra, kjo media boshnjake ka edhe 100 emërtime si raportim i anshëm, teori konspirative, si dhe informacione të paverifikume. Deputatët Salis Zyba, Adnan Rustemi dhe Dimal Basha kanë shpërndar në Facebookun e tyre këtë artikuj me të cilën ata akuzojnë se disa media në Kosovë janë në mbrojtje të Serbisë dhe nën kontrollin e Vučićit. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës në portalin e tyre ka shkruar: "I bëjmë thirrje të përsëritur kryeministrit Kurti dhe vetvendosje që mos të angazhohen në fushata të tilla të papranueshme që kanë për qëllim friksimin e gazetarëve në Kosovë për të bërë punën e tyre."